Mirëmëngjes me episodin e 10 të sezonit 5 të podcastit Flasim dhe fillojmë me shënimet e javës. Javën që kaloi zhvillova një vizitë në Jordani, i mikpritur në mënyrë shumë të veçantë nga mbreti i Jordanisë, Abdullah i dytë, një monark i respektuar botërisht, një mik i çmuar i popullit shqiptar dhe një mik shumë i mirë imi personalisht. Patëm iniciuar bashkërisht një dekadë më parë procesin e Akabës, një nismë kuptimplotë e udhëhequr dhe e fokusuar në përballjen e qartë me terrorizmin dhe ekstremizmin e dhunshëm, nën kujdesin e veçantë të Madhërisë së Tij. Në raundin e takimit dhjetorit, Shqipëria ishte në krah të Jordanisë, duke bashkëkryesuar tryezën e madhe të udhëheqësve të komuniteteve fetare të Ballkanit, ku morën pjesë dhe udhëheqësit e komuniteteve tona fetare, gjë që do ta përsërisim duke e zgjeruar vitin e ardhshëm këtu në Shqipëri së bashku me Madhërinë e Tij. Arti i prodhimit të lahutës, i të luajturit dhe i të kënduarit me të, është shpallur zyrtarisht pjesë e trashëgimisë kulturore botërore jomateriale të UNESCO-s në listën që kërkon mbrojtje urgjente. Ky është një nga sukseset më domethënëse të Ministrisë sonë të Kulturës dhe Turizmit në mbrojtjen dhe promovimin e identitetit tonë kombëtar dhe kulturor. Dosja, e përgatitur sipas standardeve më të larta të UNESCO-s, u dorëzua në mars 2024 dhe dua t'i falënderoj për punën të gjithë ata që u përfshinë me pasion në këtë proces. Një tjetër moment i bukur i javës ishte 100 vjetori i urdhrit të Skënderbeut. Një urdhër i shpallur në vitin 1925 nga asokohe republikani Ahmet Zogu. Një urdhër i cili në 100 vjetorin e vet erdhi edhe si rilindje e sistemit europian shqiptar të urdhrave dhe të medaljeve. Një urdhër për të bashkuar në një sistem të ri europian vlerash, sa të ri aq edhe të hershëm, tradicional, të shkuarën dhe të tashmen. Duke përkujtuar me solemnitetin që e meritonte 100 vjetorin e urdhrit Skënderbeut, i cili e riintegroi Shqipërinë në konstelacionin e sistemeve europiane të urdhrave dhe medaljeve, duke dhënë fund asaj shpërndarjes pa kritere, pa karar të atyre teneqeve të shëmtuara, si rezultat i një degradimi 80 vjeçar, fillimisht me sistemin e dekoratave sovjetike dhe pastaj me sistemin pa sistem në kaosin e dekoratave masovike, po i quaj. Jam krenar që më në fund Shqipëria ka edhe kancelarinë e urdhrave medaljeve, e cila është një tjetër ngrehinë institucionale e sistemit europian të urdhrave medaljeve. Një shtëpi e munguar e kujtesës dhe e kujdesit për vlerat e qytetarisë dhe të shtetësisë, të mishëruara ndër urdhra medalje, dhe që do të shërbejë dhe si një muze i meritës së lartësuar në nderim dhe vatër frymëzuese për shoqërinë dhe për gjeneratat e reja. Takimi me temën Rinia 2030 në programet e punësimit nuk ishte një nga ato takimet e zakonshme që hera herës duhen bërë, por ishte një takim me të rinj përfitues nga programet për nxitjen e punësimit, për të cilat Shqipëria sipas OECD-s ka zënë vendin e parë në rajon. Kjo është diçka shumë pozitive, sepse flet qartë që puna që kemi bërë gjithë këto vite për ndërtuar një skemë shërbimesh punësimi moderne na ka dhënë një rezultat inkurajues. Sot kemi 7 programe që funksionojnë për të nxitur punësimin duke mbuluar të gjitha kategoritë dhe që shkojnë nga praktikat profesionale tek formimi në vend e punës, nga vetëpunësimi tek riintegrimi social. Një tjetër e dhënë që është mirë ta dini dhe ta dinë të gjithë të rinjtë që krejt normal janë skeptik, janë mosbesues, janë madje indiferent ndaj këtyre skemave dhe këtyre fjalëve, është që vetëm brenda këtyre 5 viteve të fundit 42.000 të reja dhe të rinj janë punësuar përmes zyrave tona të punës dhe përmes këtyre shërbimeve dhe në këtë shifër 7500 janë individ që kanë përfituar pikërisht nga programet dhe sot janë në punë. Përmbi këtë strukturë që ne kemi ndërtuar vit pas viti, kemi dhe garancinë rinore europiane, e cila është pjesë e një programi gjithë europian, ka një model shumë të suksesshëm, zbatohet dhe në Shqipëri, falë një financimi masiv të Bashkimit Evropian prej 63 milion eurosh dhe janë 2200 vajza dhe djem që janë, si thuash, grupi i parë që po përfitojnë nga kjo garanci rinore, objektivi i cilës është që 60.000 vajza dhe djem të mbështeten në të gjithë vendin e të gjitha kategoritë brenda këtyre viteve të këtij mandati të qeverisë që sapo ke nisur prej kësaj garancie. Këtë javë Spaku zgjodhi drejtuesin e ri, i cili do të pasojë Altin Dumanin, kryeprokurorin që e ngriti institucionin në një nivel tjetër. Duke e kthyer falë në radhë të parë forcës së shembullit të tij në një fakt konkret, historik do të thosha pa ekzagjerim, atë që dukej një parullë e parealizueshme kur unë e përsërisja gjatë kohës së betejës për të kaluar reformën në drejtësi dhe më pas në rrugën e implementimit të saj. Një drejtësi që nuk sheh majtas e djathtas, po vetëm drejt. Për këtë fakt i përcjell edhe një herë Altin Dumanit shprehjen e respektit tim, si dhe i uroj çdo të mirë në vijim. Ndërkohë që kryeprokurorit të ri Klodian Braho i uroj ta çojë SPAK-un në këtë trevjeçar të fundit të ciklit nëntëvjeçar në një nivel tjetër, për sa i takon profesionalizmit në luftën kundër krimit të organizuar dhe sidomos në luftën kundër korrupsionit, e cila nuk mund të konsiderohet e përmbushur plotësisht me sukses nga ana e atij institucioni nëse maskohet me statistika të nxjerra nga në thonjza thesi i madh, siç quhet neni i mjegullt i shpërdorimit të detyrës, për të cilin sapo ka dalë dhe një direktivë e re e BE-së, pikërisht për të reflektuar mbi shqetësime që nuk janë vetëm tonat, apo me lojëra mediatike të llojit Big Brother, me transkripte telefonash të nxjerra në shkelje të ligjit nga dosjet hetimore, për të cilat po ashtu BE-ja ka korniza shumë strikte ligjore. Kam besim, kam shumë besim, se eksperienca e 6 viteve, arritjet e padiskutueshme, si dhe Mundësisht modestia e domosdoshme për të parë me sy vetëkritik punën e deritanishme mund ta çojnë SPAK-un në nivelin ku duhet të jetë 3 vjet nga sot. Gjykata Kushtetuese hoqi pezullimin e zëvendës kryeministres dhe vendosi ta gjykojë çështjen në themel në fund të janarit. Në aspektin ligjor u eliminua një precedent unik në botë dhe u zbraps nga gjykata më e lartë e vendit, një brutalitet alla shqiptarçe në interpretimin e ligjit, i cili goditi organizmin demokratik të shtetit. Ndërsa në aspektin ndërinstitucional, kjo befasi antikushtetuese dhe antidemokratike, ku një prokuror dhe një gjykatës morën kompetencat e kryeministrit, presidentit, parlamentit, duke tollovitur shtetin dhe duke kthyer një proces ligjor në një gjyq partizan jashtë kornizës së ligjit, kërkon medoemos një reflektim po kaq ndërinstitucional. Jo thjesht e vetëm mbi këtë rast, po në tërësi mbi simptomat shqetësuese të ushtrimit me papërgjegjshmëri të pavarësisë pushtetit të ri drejtësisë, duke e bërë në jo një rast kurën më të dëmshme sesa sëmundja që luftojmë bashkarisht. Kjo shkreptimë nuk erdhi në qiell të pastër dhe nuk erdhi as e vetme për fat keq ose ndoshta për fat mirë, sepse paralelisht me pezullimin antikushtetues të një ministri, u shpërfaq këtë herë jo falë një prokurori dhe një gjykatësi të vetëm, por falë dy shoqatash të gjyqtarëve të Shqipërisë, një tjetër brutalitet alla shqiptarçe me hapjen e një gjyqi nga gjykatësit për të rritur pagat e tyre. Po, po, e dëgjuat mirë, gjykatësit duan të rrisin vetë pagat e tyre. Jo për herë të parë fatkeqësisht, po për herë të dytë. Ata duan të marrin përsëri kompetencat e qeverisë dhe të parlamentit, duke u treguar jo thjesht të zgjedhurve, po vetë zgjedhësve, Se mbi vullnetin e tyre dhe përtej kufijve kushtetues mes pushteteve qëndrojnë ata, togat e zeza të Shqipërisë, me pushtetin suprem të çekiçit të drejtësisë së pavarësuar nga politika tani më. Dhe atë çekiç që Republika ua ka besuar për interesin e saj të lartë të drejtësisë barabartë për të gjithë, ata mund ta përdorkan kur të duan për të hapur me dhunë edhe arkën e buxhetit të shtetit dhe për t'ia rritur rrogat vetes dhe sa përkatësisht 1600 euro plus në muaj për gjykata dhe prokuroritë e zakonshme dhe 3100 euro plus në muaj për gjykatën speciale dhe SPAK-un. Një shprehje e urtë italiane thotë due indizi non fanno una prova. Dy indicie nuk përbëjnë një provë. Çka sot në fakt po të shohësh se si fajësohet njeriu në mexhlisin tonë politik e mediatik përbëjnë jo një provë, po dy dënime. Por unë nuk do të ndjek kurrsesi logjikën e mbrapshtë të dënimit me indicie as në këtë rast, po do të mbetem tek bindja se këto dy indicie tejet shqetësuese nuk provojnë se protagonistëve të pavarësisë drejtësisë u ka marrë koka erë. Dhe u është mbushur mendja se ata janë shteti, ata janë ligji, ata janë drejtësia, si puna e ca trimoshave të BKH-së, për të cilët kam dëgjuar shumë çudira, po kishin ardhur një ditë në godinën e Këshillit të Ministrave dhe nuk donin të linin patllaken tek dera, sipas rregullores sigurisë së lartë të Gardës së Republikës. Pra, nuk dua kurrsesi të them se ferrat e mendësive dhe sëmundjeve të vjetra e kanë marrë uratën e drejtësisë së re, por dua të ndaj me të gjithë bindjen se ka ardhur koha e një reflektimi serioz, profesional dhe ndërinstitucional për të ndarë beben e sapolindur nga ujërat e pistë në një proces historik ku duhet të garantojmë medoemos suksesin e reformës në drejtësi. Duhet të garantojmë medoemos pavarësinë e gjyqësorit, Po ku po ashtu nuk mundet kurrsesi të lejojmë medoemos që kura të bëhet problem më i madh se sëmundja, duke rrezikuar liritë, të drejtat dhe frymëmarrjen e administratës dhe të ekonomisë së vendit. Rikthehemi në episodin e 10 të sezonit 5 podcastit Flasim. Me të ftuarit e përzgjedhur nga letrat drejtuar në emailin e posaçëm të këtij podcasti flasim at kryeministria.al. Duke ju përgëzuar për podcastin Flasim, ju shkruajmë nga Nina's Cat Cafe, Kafeneja e parë dhe e vetmja në Shqipëri, e cila është e mbushur me mace që shpëtohen nga rruga dhe që mund të adoptohen. Koncepti i Ninas është i tillë, një kafene e vogël dhe modeste dhe do ta themi këtë gjatë bisedës. Kjo është letra e të ftuarës ardhur prej saj, që e kam këtu, bashkë me macen. Po, kjo është Mila. Bashkë me macen e vet. Ndërkohë që një tjetër letër, një tjetër të ftuari, është letra e Foti Fotos, siç mund ta parafytyroni nga emri, ky Foti Foto ka të bëjë me drona. Jam themeluesi i dronira.com, një kompani që synon të kombinojë teknologjinë, kreativitetin dhe artin përmes përdorimit inovativ të dronëve. Për festat kombëtare të 28-29 nëntorit, ekipi ynë realizoi një projekt të veçantë duke pikturuar qiellin shqiptar me dron nën sofrën e shtruar në Shkodër, gjë që besoj nuk ju ka shpëtuar atyre që sidomos ndjekin të rejat inovative dhe pamore nga Instagrami. Dhe besoj, thotë Foti, se historia jonë do të ofrojë një perspektivë frymëzuese për dëgjuesit tuaj, shikuesit dhe dëgjuesit në fakt, dhe duke na falenderuar për konsideratën, na ka shprehur kënaqësinë e veçantë që të jetë këtu me ne. Ja, shumë kënaqësi e veçantë, shumë faleminderit. Dhe bashkë me uh, Ingridin dhe Fotin, kemi dhe një të ftuar tjetër që vjen nga një botë tjetër. Nga Gjirokastra dhe shfrytëzon pistën në Gjirokastër. pistën e re, aerodromin e vjetër Gjirokastrës që e kemi transformuar në një pistë parashutizmi, hedhje nga avioni në këtë rast mbi 3000 metra. Pra, në vazhdën e legjendarit Dino Çiço, nuk e di a keni dëgjuar për Dino Çiço. Këtu kam me Gestina Levani. Levanin që ka dëshirë të flasë me kryeministrin, thotë, për sa i përket zhvillimit turizmit sportiv në Shqipëri. Pra, mace, dron dhe hedhje nga stratosfera me kokë. Një tryezë njerëzish me një normalitet të diskutueshëm, të cilës kam nderin t'i bashkohem edhe unë sot këtu, se mua shpeshherë më kanë vënë në dukje që nuk jam normal dhe shpresoj që të kem drejt. Pavarësisht se me rrugëtimin e gjatë ka ndodhur një proces deri diku normalizimi. Atëherë ta fillojmë me macet, meqë në një tryezë të tillë kush ka mace ka dhe avantazhin. Shumë faleminderit. Doja të shpjegoja fillimisht se si funksionon lokali ynë. Është si një lokal normal, por përveç njerëzve aty enden edhe macet. Macet janë të gjitha të shpëtuara nga rruga dhe pasi i kryejmë të gjitha analizat dhe kontrollet e përgjithshme te veterineri, ne i mbajmë te lokali deri në momentin që ato adoptohen. Pasi adoptohen, ne gjithashtu i ndjekim rastet me persona të cilët kanë adoptuar për të qenë të sigurt që janë në duar të sigurta. Mm -hmm. Dhe në këtë lokal macet vijnë vërdallë apo edhe edhe shërbejnë apo shërbehen si do? Jo, janë pronarët aty. Për të shërbyer shërbejmë ne. Jemi dy vajza që e kemi marrë këtë iniciativë. Mm -hmm. Unë kam patur idenë fillestare, por edhe mikja ime Anxhela më ka ndihmuar me një pjesë shumë të rëndësishme që është pjesa e marketingut dhe ia kemi dalë deri diku. S'më the për macet, domethënë ça bëjnë macet, vetëm vijnë vërdallë. Macet vijnë vërdallë, domethënë kanë, ja, kanë atë rutinën e tyre, fillimisht në mëngjes, më fal, se ka qejf të rri aty. Lëre në punë e vet. Okay. Fillimisht në mëngjes, pasi u hedh ushqimin, fillojnë që luajnë me njëra tjetrën, fillojnë që vijnë edhe klientët e parë dhe luajnë me to. Në drekë kanë orarin e gjumit dhe në darkë fillojnë që aktivizohen përsëri dhe luajnë me klientët prapë. Sa mace keni? Për momentin kemi 7 mace, por maksimumi i maceve që kemi mbajtur, duke qenë se nuk është një lokal shumë i madh, kanë qenë 10. Unë fillimisht kam menduar se do mbaja vetëm 5, po duke parë nevojat dhe kërkesat e shumta të njerëzve dhe vullnetarëve që na kanë shkruar, nuk kam patur çfarë të bëj tjetër, sepse në rast se unë shikoj një mace që është në nevojë, më duket sikur nuk kam asnjë rrugë tjetër përveç se ta ndihmoj. Respekte. Uh, vazhdojmë me macet e, e teknologjisë. Me macet e teknologjisë, me dronët. Uh, ti ke uh, lindur Në jo larg, jo larg nga Gjirokastra, në Sarandë. Dhe, dhe jeton mes Shqipërisë dhe Greqisë, siç kam unë informacionin, më korrigjo nëse... Është e vërtetë, edhe mes Dubait, sepse kam dhe aktivitete aty, po jam shumicën e kohës mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ideja me Dronat filloi në botërorin e Katarit para 4 vitesh ku kam vajtë si spektator edhe u frymëzova që ta kthej këtë gjë, nuk kisha asnjë lidhje me fushën, të jem plotësisht i sinqertë. Studiova shkenca politike, isha në institucione financiare. Thjesht më frymëzoi spektakli që pashë, Ngaqë nuk kam ndoshta ndonjë art, ndonjë talent arti vet, vendosa të mësoj se si të pikturoj në qiell në këtë rast. Kisha shumë interes bashkëpunime të rëndësishme me Arabinë Saudite dhe Emiratet e Bashkuara, më ndihmuan shumë që ta realizoj këtë projekt. Edhe kisha dhe njerëzit e mi të afërm gjatë gjithë rrugëtimit për ta sjellë këtu. Ndërkohë, ti u largove nga Gjirokastra, shkon në Itali. Uh, unë jam larguar nga Vlora. Unë mund të themi që jam adoptuar nga Gjirokastra në këto tre... Ti je gjirokastrite apo jo? Jo, E pra se edhe, edhe, edhe të them drejtën, të them drejtën, Unë nuk do të korrigjoja. Thash një gjirokastrit që hidhet 3000 metra pa ditur se ç'e gjen, në fund është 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 që shumë po i referova Dino Çishës, thash pasardhja e Dino Çishës dhe ka qenë një Dino atje që ishte uh, ka shkruar dhe Ismaili për të, uh, njeriu që donte të fluturonte dhe që bëri edhe bënte dhe krahë edhe bënte avion e ku di unë. Edhe thash, po jo, tani, tani, tani përkon, përkon niveli i normalitetit me, me origjinën, tani jemi rregull nga Vlora, po, edhe ike në Itali. Po, në 98-ën. Unë jam çupë piloti, Babi ka qenë pilot ushtarak, MiG, kështu që që kur kam qenë fëmijë, në momentin që fluturonte, ngrija gjithmonë kokën lart dhe doja të isha dhe unë të fluturoja. Dhe pas uh, 33 vitesh, mund të themi, në mes, nel mezzo del cammin, thon, thot Dante, në atë moment dhe unë mbase arrita atë pjekurinë dhe thash prit një sekond, sepse dua të jetoj dhe të realizoj ato dëshira që kisha kujtuar se nuk është se i kisha vënë atë në kaset, po i kisha hedhur fare. Dhe fillova t'i nxirrja një nga një, kështu që para ishte ajo të fluturoja. Pas asaj, provova hedhjen me parashut dhe në atë moment, për herë të parë në jetën time, mund të them që gjeta vetveten. Në atë rënien të lirë. Ma zhuan. Edhe tani vetëm ku, ku të gjesh rastin të hidhesh. Po. Ndërkohë që ai po fliste për dronin, unë po thosha dale deri në sa kile mban, në çfarë lartësie vete. Um, na tash kjo ka punë vet. Po. Kjo ka punë vet. Kemi një pyetje, a? Do mikrofoni. Është nuk është bisht miu ai, është antena e mikrofonit. Dakor. Po e, e emrin e vet e di? Uh, Macet e, e din emrin apo? E din emrin e tyre, po thjesht zgjedhin mos të përgjigjen. Janë më janë më janë shumë më të mençur thonë apo jo? Jo, jo, nuk ka lidhje. Domethënë edhe macet Mm. Edhe macet janë, po thjesht kanë atë karakterin pak indiferent edhe keqkuptohen. Po këtë këtë aktivitet e fillove në Itali. Po, si aktivitet e fillova në Itali, fillimisht duke provuar hedhjen dyshe me një instruktor, duke kuptuar që ishte diçka që doja ta bëja, të hidhesha vetëm, sepse instruktori në atë moment ishte diçka e tepërt për mua, sa arrita në tokë, gjë e parë që bëra, kisha babin aty që po priste, më pa, pa njëri tjetrin nëpër sy, i tha instruktorit sa kushton kursi. Nuk fola. Babi e kuptoi menjëherë, uh, nga që kishte një... Çfarë ngrënë kjo, ka ngrënë mish? Pas keni... Fillova fillimisht duke punuar në ambientin e parashutizmit, duke palosur parashutat, pastaj fillova kursin si parashutiste, janë 9 vjet që unë punoj në Itali dhe 3 që tani 2026 e bie viti katërt, që i organizoj në Shqipëri, sepse nuk kishte, nuk ekzistonte. Dhe ajo dëshira e parë që unë isha, ishte që të fluturoja në Shqipëri. Kur japin një librezë në një shkollë parashutizmi dhe të thonë kjo është libreza jote, me ti me këtë librezë mund të vesh të fluturosh në gjithë botën, unë jam shqiptare. Dëshira ime ishte të fluturoja këtu. Dhe sebebi u bë aerodromi i Gjirokastrës apo dhe më përpara? Atëherë, aerodromi i Gjirokastrës e kemi bërë njëkohësisht, ose më mirë. Kam ngulitur aq shumë që për të bërë një organizim aktiviteti skydiving mund të bëj vetëm në një aerodrom të certifikuar. Kështu që luftuam me shoqatën. Federatën e Sporteve të Ajrit dhe me ACën që të bëjë certifikat dhe me Flamurin, kryetarin e bashkisë në Gjirokastër. Po mos ishte kishte qenë kjo bashkëpunim trio, që unë i kam bezdisur shumë të them të drejtën, në mënyrë të tillë që të bëjë certifikimi. Sepse unë pa një certifikim të aerodromit nuk mund të vinte një avion, se po të vinte avioni parashutist, më thoshin ne vim, avioni ulet në pistë, pastaj jemi të detyruar ta zmontojmë e ta sjellim të zmontuar në Itali. U bëj certifikim, që e mund të them ishte hapja e asaj dritares, ajo dritarja ndaj Shqipërisë për sa i përket turizmit të ajrit. Po tani aty bën aktivitete vazhdimisht. Organizoj dy aktivitete gjatë vitit, sepse unë si Egestina Skydive Albania jam unë dhe të apasionuar pas parashutizmit këtu në Shqipëri. Por jemi një shoqatë e vogël, e posalindur, kështu që ajo që më ndihmon është dhe një shoqatë italiane, janë parashutistët e Italisë, të apasionuar pas parashutizmit ushtarak, ata kanë një histori prej 100 vitesh si strukturë shoqate dhe vinë nga Italia të hidhen në Gjirokastër. Avioni dhe instruktorët i sjell nga Italia, po gjithmonë duke kërkuar në AC autorizimin për të bërë aktivitet në Gjirokastër, në pistë të certifikuar dhe me gjitha standardet. Ingrid, ti je diplomuar për punë sociale, për punë po? Sociale, po. Dhe këtë pasionin s'do të hikë, unë. Këtë pasion... Mos do ta marrësh? Jo. Këtë... Gjeti kush të adaptoj. Këtë pasionin për uh, uh, macet e ke pasur më përpara, apo... Unë në fakt e kam patur për të gjitha kafshët gjatë gjithë kohës dhe gjithmonë jam konsideruar si një njeri që ndjen pak më shumë se ç'duhet ose diçka e tillë. Por në para 3 vitesh kam adoptuar macen time Nina, që ka marrë edhe emrin lokali dhe aty sikur jam futur pak më tepër në botën e tyre dhe fillova më pas të ushqeja macet në lagje, mbaja gjithmonë ushqim me vete, derisa hap pas hapi arrita deri tek lokali. Lokali ku është? Në Myslym Shyr? Në Myslym Shyr, po. Por... Lokali quhet Nina's Cat Cafe, se bëjmë edhe çik reklamë ne, e ke parasysh. Po, faleminderit. Nina's Cat Cafe është tek rruga Myslym Shyri, rrugë e bukur shumë. Në qoftë se doni të takoheni me shumë mace në të njëjtën kohë, shkoni atje, macet janë të mësuara, me sa kuptoj, rrinë mirë, ja, shife, rrinë mirë, dhe ka shumë klient. Po, ka klient. Aty mund të adoptoni mace? Po. po. Mirë, ashtu. Po, shumë mirë. Foti, po, Kur kur iu dedikove kësaj punës së pikturimit në qiell me dron, ë u lidhe me me ata që i disponojnë këto apo krijove një krijove një biznes tëndin me këtë? Duhet të lidhesha me njerëzit. Po patjetër, po pastaj nuk nuk kemi vënë vulën tonë në dronin tonë akoma sepse është një gjë me shumë kosto që nuk përballohet. Por dëshira është që në të ardhmen ne të Po aktualisht juve thjesht domethënë keni bashkëpunim me një Ne kemi dronat tona të blerë. Po pra, edhe pastaj me dronë të blerë dhe me bashkëpunim me të tjerë juve organizoni këto Po. Po, po, po. Afresket e ajrit, po themi. Ë Faleminderit sa, për sa dron keni? Tani kemi një flotë rreth 500 dronash në Greqi. Edhe synimi është që Po pse Greqi e çfarë bën atje Greqi? Greqi, Greqi, Greqi. Nuk e, sh, sh, jam shumë dakord, por po, pra, për shkak të EASës, që është ë legjislacioni europian që ne duam të kapim dhe Europën, nuk duam të aktivizohemi vetëm Greqi, Shqipëri, duhet që fillimi të bëhej aty që të mirrnim aprovimin nga patjetër, patjetër. Nga Bashkimi Evropian në po përgjithësi. Po tani në Shqipëri ke bazën tënde këtu. Është duke u formuar, operojmë në Shqipëri, normalisht me ata karnet Për momentin ekziston Çfarë është atë karnet? Ata karnet është hyrje e përkohshme. e mallit dhe të falenderojmë dhe të gjitha instrumentet e shtetit që na i mundësojnë këto gjëra. Edhe vazhdojmë punojmë kështu, 2026-ën kemi një vizion shumë të madh përpara. Ë ne po punojmë përveç drone show-ve që është një formë arti edhe duam të ulim kostot që çdo njeri të ketë mundësi të ketë momentin e tij në qiell. Ë duam gjithashtu që të bëjmë edhe gjëra më praktike me drona, të kapim zonat rurale për njerëzit e moshuar që vështirësohen, të mbrojmë ambientet gjatë stinës së verës, duke filmuar, duke kapur vatrat e zjarrit shpejt. Do të doni të hyni në një gamë shërbimesh më të gjerë se sa thjesht ajo. Janë dy projekt biznesi që punojmë dhe është dhe një gati që e kemi me Hellenic Drone që është në zonën e mbrojtjes, e cila është për identifikimin e mjeteve ajrore në zonë shumë të largët, ka të implementuar AI brenda, edhe mund të gjej një zog në 2 km larg. Është mace, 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 mace që fluturon gjithashtu, po. Mace hekuri. Po, ë për Skydiving Albania ë cili është objektivi, cila është ambicia për të shkuar ku? Sa, sa anëtar keni në këtë? Atëre, uh, si shoqat, për sa i përket shoqatës vet, jemi për momentin 5. Uh, por nuk është se më duhen akoma më shumë persona. Jo, e di, e di, e di. Okej. Jo, sa po, po dhe sa sa arrini të aktivizoni në këtë në këto aktivitete që bëni në Si persona që vinë që marrin pjesë nga Italia, 150 veta sa herë që unë bëj një aktivitet që janë parashutista nga Italia. Kurse nga Shqipëria, që është ajo që mua më habiti, të them të drejtën, sepse në këto 3 vjet ka një numër gjithmonë e më i madh. Po pse ju të habitet? Mendoja që sepse mendoja që s'kishte të çmendur në Shqipëri edhe që ishin ishin Po tani unë ishin me pakicë, po këtu. Po këtu. Unë fillimisht e mendova për turizmin, duke po, po, menduar që Pse u habite? Sepse nuk e prisja që të kishte kaq shumë shqiptar, që do kishin dëshirën që të provonin parashutizmin. Po, dhe jo një herë, po të vinin të hidheshin 2-3 herë, po, të bëjnë kursin për parashutizëm, po. të vijnë dhe në Dubai të bëjnë parashutizëm, siç e ka provuar dhe ai. Patjetër. Dhe kërkesa është rritur aq shumë. Se i çmendur nuk është ai që e bën një herë, i çmendur është ai që nuk ndalon, edhe kur edhe kur e shef rrezikun vazhdon, kështu që që mm, ju e hapë duke thënë, thonë që nuk jam normal. Unë nga ana e formimit që kam, ç'do të thotë normal për një po unë unë nga ana e formimit se unë kur them të çmendur unë e kam kompliment që ta dish. Edhe për mua. Se për mua komplimenti i parë që më thonë, kjo është e çmendur. Unë them, ok, do thotë që unë nuk jam e vdekur. Eksakt. Um, edhe një xhiro të fundit të bisedës, um, pyetje të njëjtën pyetje që i bëra dy të tjerë, po ta bëj ty, ku do ku ku doni ta çoni këtë këtë punë? Ideja është që ne kjo ishte vetëm hapi i parë, patjetër. S'do rini tani të prisni pensionin me një kafe tani besoj që ambicia është shumë më e madhe. Po, patjetër. Po, jo. Uh, ideja është që ky ishte vetëm hapi i parë. Uh, ajo që synojmë ne është një strehë, sepse me informacionin që kam unë ka vetëm dy streha në Shqipëri që janë në Shkodër dhe janë të mbipopulluara që të dyja me shumë mace. Dhe nuk ka asnjë strehë tjetër, sidomos në Tiranë që është pak qyteti më i madh dhe uh, ka më shumë mace endacake. Uh, kështu që ky është vizioni ynë, por normalisht që për këtë na duhet uh, bashkëpunimi me shtetin, sepse ne deri tani uh, me thënë të drejtën nuk kemi patur asnjë uh, fitim. personal nga e gjithë kjo dhe më shumë se biznes është diçka që ushqen shpirtin, do thoja. Por duke hapur Streha, mendoj që do bëjmë një ndryshim real dhe përveç kësaj, nëse mundem, doja të sugjeroja që të bëhet sterilizimi i maceve të rrugës. Nuk është e thënë patjetër që ato të gjitha të shkojnë nëpër streha, por në rast se nuk bëhet sterilizimi i të gjitha maceve që ndodhen në rrugë, atëherë këtë problem do vazhdojmë ta kemi gjatë gjithë kohës, sepse një mace patjetër lind shumë të tjera dhe vazhdon i njëjti problem. Kështu që kjo është diçka e rëndësishme dhe përveç kësaj, 60% e maceve endacake janë mace të abandonuara nga pronarët e tyre. Diçka që mund të ndihmonte në këtë rast është detyrimi i pronarëve që t'i vendosin mikrochip dhe në rast se ata i braktisin të mbahen përgjegjës për veprimet e tyre. Gjithashtu, do doja të flisja edhe për faktin që rinia ose fëmijët nuk janë mjaftueshëm të edukuar me mënyrën se si duhet të trajtojnë kafshët. Ne mbaj mend kur kemi qenë të vegjël, kemi patur nëpër ato librat tanë nga lopa marrim qumështin, kurse nga qingji marrim leshin, po nuk kemi patur asnjë informacion mbi mënyrën se si duhet Tani nuk tani edhe nuk ka raste që nuk njohin më çfarë është mace, çfarë është qen, domethënë. Se janë të zhytur në teknologji, janë të zhytur nëpër filma, janë të zhytur nëpër ato fytyrat e ndryshme të atyre kukullave edhe i ngatrojnë. Por ajo që doja të thosha unë është që s'pari ne kemi një program, kemi disa programe, po them po e fus në një kornizë, një cikël të tërë programesh për mbështetjen e të rinjve që duan të vetëpunësohen, e të rinjve që duan të bëjnë start-upe, e të rinjve që duan të bëjnë projekte në dobi të shoqërisë. Dhe duke qenë se këtu ka një rrjet gjithmonë e më të interesuar dhe më të zhvilluar njerëzish që kujdesen shumë për kafshët dhe që janë dhënë mas kafshëve dhe që kanë pasion kafshët. Është e pabesueshme që nuk ka strehëza të cilat funksionojnë vetëm nëse ata që i menaxhojnë janë njerëz të përkushtuar se mund të ndërtosh një strehëz, se s'është problemi ta ndërtosh muret, por do është fatkeqësi pastaj që aty të jenë njerëz që nuk e kanë iden edhe bëjnë më shumë dëm se sa bëjnë mirë. Kështu që bëni një projekt. Ne kemi gati. Përfitoj nga rasti t'ja u them edhe atyre që dëgjojnë në të gjitha qytetet ku janë, edhe në Tiranë, se në Tiranë nuk besoj se duhet njitur shumë. Bëni një projekt. Edhe aplikoni, flisni, prezantoheni. Edhe ne fare mirë mund t'i mbështesim, s'kemi asnjë problem të mbështesim projekte të kësaj natyre. Ashtu si kundër, me shumë kënaqësi do mirëprisim edhe projekte të natyrës ligjore që të na vijen para syve dhe të na vijen në vëmendje. Po e njëjta gjë vlen edhe për teknologjinë, vlen edhe për të rinjtë në fushën e startupeve. E kemi trefishuar buxhetin këtë vit për 2026-ën për mbështetjen e punësimit, e formimit profesional, e startupeve, e vetëpunësimit, kështu që shikoj ato programet se mund të merrni edhe ndonjë mbështetje nga shteti. Unë e di që ju edhe keni lek plot. Jo, se s'është ashtu. Në Greqi, po Nuk është ashtu, edhe s'ka qenë kur me vendin fqinj kështu. Po shaka. Megjithatë, faleminderit që ofroni, nuk i kam qenë në dijeni për këto lloj programesh. Nuk i kam kërkuar, jam munduar vetë për çdo gjë që vetë edhe me ortakët, me grupin tim të punës, Kanë sakrifikuar dhe ata në momente të vështira. Edhe mund të bëni edhe programe të kombinuara, për shembull festivali i fluturimeve mund të shoqërohet në mbrëmje me një festival dritash, kështu që e njëjta gjë është qielli. Ngre sytë nga qielli ditën, bien njerëz. Ngre sytë nga qielli natën, ndizen qindra drita. Keni një pyetje për mua ju? Po, ah, më ah, fal. Po, se tani kemi edhe pjesën që duhet përgjigjem unë. Po. Tani ka ndonjë, ka dhe një pyetje të fundit e imja. Tani ka ndonjë domethënie kjo që kjo zonjusha është zonjusha apo është Zonjush. është duket? Ka ndonjë domethënie që kjo nuk po lëviz nga këtu dhe po ndihet mirë? Të ka adoptuar. Ka adoptuar kjo. Ashtu quhet. Dhe pikërisht këtë doja të pyesja, pas kësaj bisede që bën, që bëm, mendoni se do adoptonit ndonjë nga macet tona? Macet Shiko, ne në shtëpi kishim një qen për shumë vite. Unë nuk e kisha imagjinuar që ndarja do ishte aq e tmerrshme. Realisht, ishte një gjë, një dhimbje, një, do ishte shumë, shumë e tmerrshme. Edhe patëm një periudhë ku e kishim e jetuam me frikë idenë që ta ta zëvendësonim se jemi edhe në një jemi edhe në një fazë tani që nuk i duam lajmet e këqija. Edhe tani jemi duke marrë një qen tjetër. Unë kam e siç e vura re në fillim kam paragjykime për macet, sepse më kanë thënë që macet janë pa tru, qentë janë të mençur. Ti po ma ndryshon opinionin, kështu që hap pas hapi do do përpiqem që të të mësoj lidhur me macet për shkakun e këtij takimi se në fund të ditës jeta jetën e vendosin takimet. Vërtet, shumë Jetën nuk e vendosin as studimet, as titujt shkencor, as gjitha ato duhen, po në fund jetën e vendosin takimet. Edhe prirjet interesat. Dhe të premtoj që unë do të jem mbështetës i maceve, po që të arrij deri në pikën që ta adoptoj një vetë, nuk më duket se jam në gjendje ta premtoj. Çdo gjë bën vaki. Okay. Urdhëro, cila ishte pyetja? Shi kjo jo, kjo ishte dhe doja edhe të pyesja, keni ndonjë plan konkret për 2026-ën për mbrojtjen e kafshëve apo ne që kemi projektet mund t'jua dërgojmë edhe pastaj të Unë ju ju lutem që të jeni proaktiv dhe jam shumë i vetëdijshëm që kemi shumë borxhe ndaj ndaj kafshëve. Një borxh, një borxh goxha të madh mendoj që që e kemi shlyer, domethënë kemi ndaluar sportin e vrasjes masive të të kafshëve me me pushkë. Kemi ndaluar gjuetinë për një periudhë tani më të konsiderueshme kohe, ka dhënë efekte shumë të mira në në ripërtritjen e faunës, ka veprimtari ilegale, një veprimtari që unë s'e kam kuptuar kurrë, domethënë çfarë është ky pasion i madh për të vrarë kafshë. Po gjithsesi domethënë tani kemi një situatë tjetër, siç kemi edhe një situatë tjetër edhe me pyjet nga Po edhe aty ka veprimtari ilegale, po. Kështu që përtej kësaj, të them drejtën, nuk është se kemi ndonjë gjë tjetër me të cilën mund të jemi krenarë që kemi bërë në këtë pikë dhe jemi në deficit të madh. Por, siç thashë, është e kotë që të hysh t'i bësh këto gjëra nëse nuk ke partnerët e duhur dhe nëse nuk ja u lë atyre që e kanë pasion të merren me këtë punë. Është pasion ky, nuk është diçka që bëhet hajt se po bëjmë një punë. Se kjo do se kjo të adopton. Po kjo do pastaj të merresh me këtë gjithë kohës, nuk është hajde se meqë u gjendëm këtu, po, po të adoptoj edhe pastaj mirupafshim. Kjo s'të ndahet më, apo jo. Do pasion, do shumë pasion, kështu që çfarëdo qoftë që doni nga ne. Nuk di a do jemi gjendje të përgjigjemi të gjithë kërkesave, por çfarë të mundemi të bëjmë do ta bëjmë dhe unë jam shumë i gatshëm që të përgjigjem edhe personalisht për këtë. Shumë faleminderit. Më shumë tani mos më kërko që të marr jo, jo. macën e vetë. Ta bëj dhe unë një pyetje. Po, patjetër, si mos Është pyetje inspirimi, nuk çfarë tjetër, më pyetje s'ka. Dua të pyes cila është ëndrra e Edit, jo e kryeministrit të Shqipërisë, e Edit kur e gjithë kjo ndoshta nuk do nuk do jetë më ky ky vend kryeministri i Shqipërisë, cila është ajo që Edi ëndërron të bëjë në të ardhmen. E kam e kam thënë këtë gjë unë edhe herë tjera që uh, uroj shumë se nuk e dim të ardhmen. Unë, po, po, po. Mua jeta që e kam pasur dhe e kam si film, më ka mësuar që ndërkohë që ne uh, bëjmë plane Jeta ndodh. Edhe ti mund të jesh duke bërë një plan shumë të bukur, ndodh diçka, ndryshon gjithçka. Gjithsesi kjo nuk do të thotë që njerëzit mos ëndërrojnë. Mos jo të ëndërrojnë patjetër, po plane se kur te ëndrrat në rregull jemi po plane. Kështu që unë uh, uroj shumë, shpresoj shumë uh, që të kem dhe një jetë tjetër, se kam pas dy deri tani. Edhe që t'i kushtohem t'i kushtohem gjërave që nuk i kam detyrë, por i kam dëshirë, dhe vetëm dëshirë, edhe të të merrem me rrobaqepësi, për shembull. Edhe të merrem me gjëra që kanë të bëjnë me ato pjesën tjetër të talenteve dhe të pasioneve të mia që kanë të bëjnë me uh, artin, që kanë të bëjnë me të folurit, që kanë të bëjnë me gatimin, për shembull. Unë kam pas ditur dikur, po tani shyqyr Zotit që ka kam dikë që gatuan për mua në mënyrë të jashtëzakonshme edhe nuk më mungon kjo gjë. Thjesht po shumë me shije. Kështu që kjo është ajo pak a shumë gjëra që do doja unë të bëja, doja të merresha me shijen në aspektin e e shqisave. Pra në fund të gjitha këto dalin te kuptimi i vërtetë që çfarëdo që bëjmë në fund kur të kemi kohën tonë dedikohemi dikujt që na pëlqen. Jo, mua më pëlqen shumë dhe kjo që bëj tani. Nuk absolutisht. Nuk e vë në dyshim absolutisht. Unë e bëj e bëj me shumë dëshirë dhe me shumë, por kjo është shumë impenjative sepse të vendos përpara shumë gjërave që ti nuk i zgjedh, po të zgjedhin. Kupton? Po ndryshimi është ky. Në edhe kur thashë gjëra që kam dëshirë, në kuptimin që shpresoj që të kem mundësi që të bëj gjërat që zgjedh unë, jo që më zgjedhin mua. Ne jemi duke folur bashkë, vjen një lajm, ka larg qoftë një përmbytje, duhet të merresh me përmbytjen, për shembull, e të tjera e të tjera. Domethënë, tjetër është që ti të shkosh te macet, tjetër është të vijnë macet ke ty. Kjo është ideja. Po, shumë faleminderit. Tani ëmbëlsira në fund. Po. Kështu të qëlloj. Duke lidhur me uh, shprehjen që thatë, Ajo që unë shikoj, ose ajo që unë, unë fillimisht ishte diçka për të realizuar një ëndrrën time, po pa menduar që ajo ëndrra ime ishte dhe ëndrra e shumë shqiptarëve të tjerë që erdhën dhe shprehën dhe realizuan. Ajo që mua më jep forcën për të vazhduar për të organizuar aktivitetin e skydiving në Shqipëri, nuk është më diçka imja, vetëm për veten time. Pasioni im, puna ime, biznesi, sepse unë kam më shumë stres. Duke qenë e vetme që të merrem si me shqiptarin që vjen që do të hidhet, si me italianin që vjen nga jashtë, si me të huajin, kështu që por në momentin që bëjnë atë hedhje nga avioni, ulen poshtë, vijnë e më përqafojnë dhe më thonë faleminderit për dhuratën më të bukur të jetës këtu në Shqipëri, fal. Më jep atë forcën që të organizoj dhe një herë tjetër. Dhe nuk e prisja që kjo gjë që ishte aq e vogël, Unë adrenalinën e vërtetë më besoj e kam ndjerë 10 ditët e para para atij certifikimit të aerodromit të Gjirokastrës. Sepse ishte përgjegjësi shumë e madhe dhe ja dola. Sot gjendem që nuk po flas vetëm për skydiving. Po flas për ata shqiptarë që gjatë gjithë javës, gjatë gjithë kësaj jete, kanë atë stres, unë e Gestina gjeta se si ta heq në fundjavë duke hedhur që ato problemet, unë i hodha nga avioni, ngela atje për ajër, unë zbres poshtë jam komplet e qetë që buzëqesh edhe pse jeta nuk ka qenë fare lehtë me mua. Kështu që unë kisha dy pyetje. E para, kur do vini të fluturoni? Unë të fluturoj, asnjëherë. Asnjëherë. Unë fluturoj, unë kam, unë u bëra 61 S'ka limit moshe për të hedhur nga avioni me instruktor. Bëra 61 vjet që fluturoj unë, e kupton, kështu që unë fluturoj ndryshe, po fluturim po. që unë të lëshohem nga 3000 metra drejt tokës këtë nuk kjo më mirë marr tre mace se sa të fluturoj me thënë drejtën. E pyetja e dytë. Pyetja e dytë tani jo më si uh, Edi person, por si kryeministër. Uh, si mund të më ndihmoni që t'u përgjigjem kërkesave të shumta që kam, jo vetëm nga shqiptarët që duan të bëjnë kursin për parashutizëm këtu në Shqipëri, por gjithë atyre parashutistëve që nga e gjithë bota duan të hidhen në Shqipëri dhe të organizojnë kampionatet botërore. Sepse unë kam, jam dhe uh, përfaqësuese e Shqipërisë në FAI. Është përgjigja është e njëjta gjithmonë uh, projekti bën bën uh, uh, të mundur mbështetjen. Kështu që me njerëzit e tjerë, me Bashkinë e Gjirokastrës, me Federatën, bëni një projekt dhe thoni ky është projekti, duam të sjellim këtë kampionat, duam mbështetjen tuaj edhe ta shohim patjetër. Mirë, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi, tani si bëhet me këtë që ma dëmtoi. Tani do ta marr unë. Do ta marrësh ti, po mirë. Kjo ishte kjo ishte biseda e episodit të 10 me mace prej vërteti, mace prej hekuri, edhe njerëz mace që fluturojnë, gjithë këto që fluturojnë, fluturojnë, fluturojnë.